së pari përgëzoj gjithë të telëshiqësit tuaj, falenderoj edhe rjetin e bizneseve për në Zvicër, e cila është një promotore e gjithë bizneseve ose firmave private këtu në Zvicër. Ndjem krenar që të gjithë ata janë të organizuar në këtë rjet, kështu që mendoj dhe shpresoj që bën një punë shumë të madhe dhe ashtu si që vërejtëm edhe sot. Faleminderit edhe juve, shumë faleminderit.